hello për gjithë shikuesit e mi matë mirë të nëzumë. Me mua Albinën, por i takoni këtu në kanalin zyrtar të nëzumë official në YouTube. Falim derit shumë, Okrat Woman dhe Saloni Zozo që për këtë javë për kujdesën për mua. E ty shikus, du me thonë që në rubrikën Rëfem është një protagonist që nuk ka qenë pjesë e emisionin të nëzumë mëti, po ashtu ka munguar edhe në parashitet e ti publike konkretisht në intervista, se për këtë bëhet fjalë e kuptojmë së bashku. Një artist kontributi të cilit vret dukshëm në showbizin shqiptar. Dikur ishte vetë këngëtare, tash e një kohë po qëndron më në hije, po sigurisht duke u marrë me angazhime tjera. Është ky Bojken Lako, të cilin Zoom e rikthen atë me një intervistë ekskluzive. Për momentin unë jam duke punu shumë, duke u mundu shumë në një dhe mënyre. Kam shumë projekte që për cilat jam duke punu, kryesori është një qendër arti, të cilën e kam hapur bashkë me një mikun tim. Kjo kompani që për qëllim ka të ju jep hapësirë talenteve të rinjë për të krijuar muzikë të mirëfillt, quhet Argonaut Art Factory. Por pse pikërisht ky emër? Këtë emër ka vendos miku im Klajdi, me cilin kemi hap. Është një koncept i tij vjetër për i bazuar në një legjendat mitologjike të kërkimit, në kërkim të lëkurës art, në kërkim të vlerave, pjesë e vlerave tona, historisë tonë dhe të asaj atë frymëzimi që marrim nga historia jonë dhe dashuria për vendin tonë dhe për historinë tonë. Ai më tutje thotë se rinia ka nevojë për promovim dhe se ka gati 8 vite që merret me marketingun e tyre. Bojken Lako pohon faktin që çdo qyteti të Shqipërisë duhet një shtëpi kulturore. Jo vetëm Tirana, edhe rreth e tjera të Shqipërisë, edhe në Kosovë ka nevojë. Kosovë mbas se ka është pak shtet më i organizuar normalisht, ka një kulturë më të madhe, por gjithsesi kjo është besoj është e ardhmja janë që ose duham lëmë një gjurëm të mirë në promovimin e kulturës dhe lëmë në të reja. Dhe kjo është një synim shumë i domosdoshëm në dhe. Për ndryshe, Bojken Lako është në një pauzë në karjerë, kur si që thot aji, është në balafaqe me vetën, sepse gjithë se cili në punën që bën, mund të mos ketë energji dhe motiv për një krijim të ri. Por a do t'a lë muzikën a e? Për momentin, prapë kam dëshirë për të rikëthyër, kam jem bashkuar me një grup të rinjë që kam pas luajtur, ma dhe në Kosovë, kam marrë për koncerte në vitet 2013-2014, kemi realizuar një koncert, edhe kam plane, më thënë kam dëshirë për të vazhduar. Në base e kompozimi këngëve të reja prapë është pak si i huaj, po për të luajtur në koncertin live me këtë material dhe repertor që kam deri tani, po vazhdojmë punë. Lako është një ndër të pakt artist shqiptar që rëndësi të veçantë i ka kushtuar publikimit të albumit, ani pse në këtë botë virtuale të internetit, ku një muzikë dëgjojnë fare lehtë, shitja një disku është i pamundur, e madje me raste konsiderote dhe shpenzimi kot. Cilë është mendimi këngëtarit për këtë çështje? Industria muzikës ka të pësuar shumë dëme nga, si më thënë, rrugët e reja të internetit, edhe artistëve janë zbehur fitimet nga publikimet materiale, do më thënë publikimet fizike të albumeve, sepse albumet publikohen online, publikohen me çmime të ulët. Gjithashtu edhe, do më thënë, fitimet nga industria muzikës, nga vlera muzikore, nga vlera e krijimit, kanë rënë, kjo dihet. Edhe është paraqitur një fenomen që sot album quhet një material muzikor me 6 këngë. Do të thonë me 4 këngë është një EP, me 3 ose 4 këngë, që përpara në vitet 80-90 quhej një single, tani quhet një EP, një album i mesëm. Pastaj albumi fillon nga 6 këngë, që në vitet 80-90 nuk mund quhej një album me 6 këngë, sepse ishte 9 minimumi, 10, 11, 12, 13, 14, më shumë.
edhe normalisht që kjo pjesa e uljes së kostove ose mos përfitimit nga krijimtaria ka prishur shumë balancat edhe ne bashkë bëjmë gjithmonë debate si do bëjmë për të publikuar një album dhe im thotë gjithmonë duhet të rikthejmë traditën që një album të quhet album me 10 këngë sipër. Atë ngacmuam pak me disa pyetje të shpejta. Klikimi nuk është matë si vlerës. Asnjëherë. Klikimi është matë si një fenomeni që ka ndodhur, si një zhurmë që ka ndodhur diku. Qoftë muzikë, qoftë një skandal, qoftë një politikë. Klikimi është matë si i bujës së momentit të medjave sociale. Unë kam kuptuar që para shumë vitesh në momentin që mediat u zhvilluan në këtë lloj forme në media sociale që kjo është një lloj rrugë e veçantë që funksionon gjatë gjithë ditës, ata që duan të merren me këtë treg ose me këtë rrugë, me këtë ecje, me këtë trak do kenë si më thënë komunikime me muzikë. Jo, speaki. Jo, nuk më pengon, për kundra zi. Në më thënë, unë jam mësuar të jem pjesë, më thënë, e botës mediatike, në një farë mënyre, jo në nivele shumë të larta. Dhe e përballoj të qenin pjesë e kësaj bote në një hapësirë kohore, 3-4 mujore. Kur shfaq ky fenomeni i një programi siç është Big Brother që përmenda shumë. Në një moment mbase u shqetësova, si më thënë për 5 sekonda ose 10 sekonda, sepse e di se si funksionon. Por pastaj duke menduar, duke logjikuar se si është rruga televizive, rruga mediatike e programeve me çfarë mbahen media portalet. Ko, nuk jam person që shpreson shumë të... Po tashme, së karte kjo pitja tjetër, ku në të rrëtë për Instagrami... Unë do përgjigjem që në fillim, bilës nëse arroj diçka, do të të kërkoj që të më kujtosh. Intervistat që unë kam dhënë gjatë saj periode, kanë qenë pak kursyre. Ajo intervist ku kanë thënë që nuk e shoh Big Brother, ishte në momentin e pikut të Big Brotherit, që një lloj forme ndjeve që të them që unë nuk jam i përfshirë te këtë gjë, te kjo gjë. Megjithatë, vërteta është që nuk e shoh. Kam Big Brotherin, kam që vitin e parë dhe vitin e dytë që nuk e shikoj. Kam parë ato dy vitet e para, kam pasur brenda miq, e kuptova si formulë, mbas e kam pasur një çik kohë më të lirë, kam qenë pjesë e Top Channel dhe shikoja për arritjet, si më thonë, ose formën e një produksioni të një televizionit të bëja pjesë, tani. Neve kemi dashur vetë këtë ndarje, kështu që nuk mund bëhet shkak një televizion ose një spektakl televiziv, një format i cili në fund-fundi është komercial, që të më përfshi mua dhe ata e shumë. Sepse në jetën normale, në jetën reale, ne nuk kemi pasur kaq shumë vëmendje, sepse jemi njerëz thjeshtë. Ndërsa nuk kemi pas kaq shumë vëmendje në jetën normale, atëherë dhe të vazhdim jetën normale, mos ta komplikojmë jetën sepse një televizion ka dëshirë të bëjë një spektakël.